Ai është një prej aktorëve shqiptar më të njohur në Greqi. Armando Dauti fillimin e pati në vitin 1997 me filmin Mirupafshim të regjisorëve Yorgos Koras dhe Christos Vupuras, film që fitoi çmimin e madh në Festivalin Ndërkombëtar të Selanikut. Vështirësitë kanë qenë jashtëzakonisht të mëdha, jo thjesht për mua si aktor në një fushë të caktuar ku konkurenca është jashtëzakonisht e madhe, por sipër të gjithë ne shqiptarët, sipër të gjithë emigrantët që aq më tepër në fushën e aktrimit. Unë kam qenë me fat sepse kam qenë në një plejad aktorësh që ishim me fat që debutuam edhe patëm një sukses me filmin Mirupafshim dhe kjo na hapi pak a shumë disa rrugë të tjera për një vazhdimësi tjetër në kinematografin, në televizion dhe në shumë aspekte të tjera të jetës. Veç mesazheve që filmi përcolli tek publiku grek, të cilët deri në atë kohë si çonin përmend, ky prodhim kinematografik kishte edhe një risi. Në këtë interpretuan një numër i madh aktorë shqiptar, që ishin të detyruar aso kohë të emigrojnë në Greqi. Kur nisëm këtë rrugë të vështirë bashkë me shokët e tjerë të kastit të aktorëve tanë që ishim në filmin Mirupafshim, unë shofë që disa prej tyre për shkak të kësaj krize nuk ndodhen më këtu në Greqi ose janë shkëputur, bëjnë punë të ndryshme, kam raste që mos t'i përmendim, do të thënë kanë qenë aktor me emër shqiptar të cilët kanë detyruar që ta braktisin skenën dhe të merren me punë të rëndomta për shkak të mbijetesës. Në fillim të viteve 2000, thuajse i gjithë grupi i aktorëve shqiptar u angazhua në serialin Dashuria erdhi nga larg, që kishte në qendër historinë e dashurisë së një emigranti shqiptar me gruan e pronarit të tij. Së fundi, Armando Dauti ka përjetuar sërish suksesin me filmin Zgjimi pranveror të regjisorit Konstantinos Janaris, ndërsa ka vazhduar bashkëpunimin edhe me regjisorë shqiptarë si Bujar Alimani dhe Rolando Rucci. Mirpo, kriza që ka përfshir prej disa vitesh Greqin nuk ka lënë pagoditur edhe fushën e skenës dhe të teatrit. Viktimat e para të krizës në çdo fushë kanë qenë emigrantët, bashkë me ta edhe aktorët. Duhet jemi një çik realist për situatën që ndodhet Greqia në këtë kohë për shkak sepse kriza ka prekur gjitha fushat. Aq më tepër në kinematografi, në art dhe të gjitha aspektet e tjera. Kjo ishte një këtu pak a shumë kemi hasur disa vështirësi, sepse për shkak të, jo vetëm për shkak të origjinës, po për shkak të produksioneve të cilat janë të kufizuara. Një nga rrugët në të cilat mund të ecin në të ardhmen Armando Dauti hapet për te Atlantikut. Pjesëmarrja ime në javën e filmit shqiptar në New York ishte një eksperiencë shumë e madhe për mua. Si thash pak më parë, përpiqemi të krijojmë ura të tjera lidhje dhe bashkëpunimi dhe rrethana të cilat ndodhemi aktualisht. Jo vetëm ne që merremi me art, por dhe të gjithë emigrantët tanë këtu janë jashtëzakonisht të vështira. Pra që kërkojmë diçka tjetër e cila të na jap mundësinë që të ushtrojmë atë që ne kemi pasion. Ai ishte i ftuar në edicionin e 5 të javës së filmit shqiptar në New York, një event i rëndësishëm që drejtohet nga aktivisti Amrika Krasniqi. Ky aktivitet ka për qëllim evidentimin dhe afirmimin ndërkombëtar të kineastëve shqiptar dhe gjithë bota. Mundesin e kofaj tipët, në Lopino.